Ditët e fundit të korrikut po shoqërohen me temperaturat tepër të larta. Kjo ka bërë që rrugët në qytet të jenë të boshatisura, veçanërisht gjatë paraditeve. Lëvizjet e kalimtarëve këtë të premte në sheshin Liria ishin të kufizuara, ndërsa më lart ka qenë numri i automjeteve në qarkullim. Temperaturat rekord të këtij fund korriku kanë bërë që qytetarët të drejtohen plazheve për të kaluar brandetit këto ditë të nxehta, ndërkohë që fundjava do të sjellë edhe mbipopullim të tyre. Vala e nxehtit afrikan në vendin tonë duket se do të vijojë, por e shtuna do të jetë më e freskët, pasi do të ketë një rënje nga 2 deri në 3 gradë. Por diela do të rrisjellë 1 deri në 2 gradë rritje për sa i përket temperaturave. Pas datës 6 gusht, sipas parashikimeve, do të ketë edhe një rënje të temperaturave. Kjo verë është ndër më të nxehta të 3 viteve të fundit.